Adin tuaj. Unë sigurisht nuk do të zgjatëm tek flas për të ekspozitë, sepse fjala do të jetë për kuratorin e ekspozitës, Michel Poiver. Teksa po vija në muze, po mendoja që vërtet realizimi i kësaj ekspozite është sigurisht një anë e realizuar për mua. Kam marrë për shumë vite mësim historinë e artit, ku sigurisht kam marrë mësim edhe për atelierin e Nadarit. E këtyre fotografit ka të jashtëzakonshëm për botën, dhe po bëjmë një anë kvalitet që po i sjallim në të njëjtën kohë që ekspozohen në Paris, po i sjallim të ekspozohen edhe në Shkodër. Besoj se ky është niveli më i lartë i një ekspozite të tillë që ekspozohet në Shqipëri, në Shkodër, në vendin e fotografisë, ku dhe Michel sot u njoh më afër në koleksionin e muzeut që ne kemi. Unë do t'ju falenderoj si gjithnjë për faktin që si ndajnë asnjëherë hapjeve në muzeun tonë. Fjalët do të shkojnë për zonjën ministre të kulturës, zonjën Baro, që sigurisht ka një ndihmë shumë madhe për këtë ekspozitë, dhe pastaj ambasadorin franceze dhe në fund për kuratorin e ekspozitës. Edhe njëherë është një falënderim shumë i madh për ju e fjala është për zonjën ministre. Në mbrëma, nuk jena ka kisha pjesës finalit për të folur, por do përpiqem në mënyrë shumë të drejtë për drejtë të ndaj me ju një gëzim të veçantë që në fakt Marubi i Shkodrës nuk është vetëm i Shkodrës. Është padyshim i gjithë Shqipërisë, por që në fakt Marubi i Shkodrës edhe i Shqipërisë nuk është vetëm i Shkodrës dhe i Shqipërisë, është në fakt tashmë një stacion ndërkombëtar i artit fotografisë, edhe jemi përpjekur që në maj të 2016-ës, kur ne patëm kënaqësinë që ta hapnim këtë muze, të tregojmë që Marubi, të morëm një angazhim kish atëherë që Marubin do ta kthejmë në një pasaportë fantastike të kulturës shqiptare, e cila komunikon pa përkthyes me bashkëkohësit e vet, edhe në fakt ekspozita e Nadarit në ateljes Nadar në Marub është një provë e këtij rrugtimi, ashtu si kurse në fakt vetë Marubi ka udhëtuar përtej kufive administrativë të Shqipërisë për të folur shqip përmes gjuhës së artit dhe fotografisë. Edhe sot është fantastike në fakt që ateljea Nadar komunikon me studion Marubi fal artit dhe të kulturës që ka nesër bashkë paralelisht përtej ngjarjeve politike edhe përtej vendimarrësve. Unë besoj që kjo është një arritje 100% e kulturës, për cilën duhet jemi shumë mirënjohës. Nëse përkthim ka në këtë ekspozitë, ky përkthim i vetmi moment ka qenë kur kemi debatuar për të përkthyr titullin. Edhe ku për mua ishte një moment shumë i rëndësishëm, sepse lash kasketën e ministrit për të diskutuar me kolegët që kanë organizuar ekspozitën me kasketën e përkthyesit, kështu që vetmi kontribut im i vogël është tek titulli, i cili u përkthyen në shqip, edhe kam pak bashkëautorësi në një debat të nxehtë me drejtorin e muzeut me Gulçan. Dua të falenderoj me gjithë zemër kuratorin, dua të falenderoj Marta Gili, drejtoreshën e ZHDP-n, dua të falenderoj ambasadën franceze, që në fakt që në fillim kanë gjetur në Shkodër, kanë gjetur në projektet tona kulturore le të themi një pjesë të vetvetes, edhe kjo sërish fal kulturës. Është rruga më e bukur e diplomacisë, është aty ku flet kultura përpara politikës.
edhe në Shkodër, ky është, besoj unë, vendi perfekt. Kështu që përveç se të ndaj me ju kënaqësinë e kësaj ekspozite, jam gjithashtu krete e hapur që çdo lloj sugjerimi që na vjen, çdo lloj propozimi që na vjen, që të punojmë gjithë bashku për kulturën, edhe në një projekt që na bashkon gjithë, siç është Marubi, t'ju uroj vizitë të këndshme, vizitë të mbar, dhe gjithashtu t'i them mikeshës time, ambasadores së Francës në Shqipëri, Kristinës, që ja vlen gjithmonë që të punojmë bashkë për projektet kulturore, sepse suksesin e kemi të garantuar nga Shkodra në Sarandë. Shumë faleminderit edhe rrugtim të mbar kësaj ekspozite fantastike. Besoj se tashti është fjala për kuratorin e ekspozitës, zoti Michel. Chers amis, bonjour à tous. Të dashur miq, mirëmbrëma të gjithëve. Madame la ministre, Madame le maire, Madame l'ambassadrice, je suis très honoré d'avoir travaillé avec le directeur du musée et toute son équipe. Zonja ministre, zonja ambasadore, zonja kryetare e bashkisë, unë jam shumë i lumtur që kam punuar me gjithë ekipin e muzeut. Pour vous faire découvrir une partie des archives de Paul Nadar, Që t'ju zbuloj një pjesë të arkivave të Paul Nadar, qui est un des très grands photographes français, très connu, që është një nga fotografët e shumë të mëdhenj francez, shumë të njohur. mais on connaît surtout Nadar le père, et aujourd'hui vous allez découvrir Nadar fils. Në fakt, shpesh njohim Nadarin të jatin, pra babain, sot do të zbulojmë të birin. Les archives de Paul Nadar, le fils donc, sont conservées par le ministère de la Culture en France. Arkivat e djalit të Nadarit ruhen në Ministrinë e Kulturës në Francë. Et ce sont des archives qui ressemblent beaucoup à celles du musée Maroubi. Dhe në fakt janë arkiva të cilat I përngjajnë shumë arkivave të muzeut Marubi. Ce sont les archives d'un des plus grands studios de portraits parisiens. Janë arkivat e një studio nga më të mëdhaja në Paris. Et ils montrent la société parisienne autour de 1900. Dhe ai tregon shoqërinë franceze rreth viteve 1900. Vous allez donc découvrir le monde du spectacle parisien. Ju pra do të zbuloni botën e spektaklit parisien. Parce que Paul Nadar était amoureux d'une actrice, Sepse Paul Nadar ishte I dashuruar me një aktore. ce qui ne plaisait pas du tout à son père. Gjë e cila nuk I pëlqente as pak teatrit. Mais c'était très important parce que Paul Nadar a renouvelé toute l'esthétique du portrait à partir de ses amitiés avec le monde du spectacle. Por në fakt është shumë e rëndësishme sepse ai e ka ribër gjithë botën e portretit, pasi ishte influencuar nga gjithë kjo miqësi që kishte për botën dhe dashuri për botën e spektaklit. Et c'est le premier grand photographe portraitiste qui est sorti de son studio pour rencontrer les acteurs et aller au théâtre. Dhe në fakt është fotografi I parë I cili doli nga studioja e tij dhe shkoi drejt aktorëve dhe drejt botës së teatrit, drejt artistëve dhe botës së artit. Une dernière chose, c'est une exposition esthétique et historique. Është një ekspozitë estetike, pra diçka është një ekspozitë estetike dhe historike, Mais surtout, ce sont des archives que nous voulons montrer pour leur qualité d'archives. Në fakt, është një ekspozitë me arkiva, të cilat neve do të donim t'i tregonim për cilësinë e tyre arkivore. Donc vous verrez dans ces images des altérations, des cassures dans les plaques de verre. Nous avons gardé ces cicatrices du temps pour vous montrer la valeur du patrimoine photographique. Në fakt, ju do të shikoni që ka diku thyrje apo dhe dëmtime, por qëllimi është që të shikoni, si thua, plagët dhe gjurmët e historisë. Alors je vous souhaite une belle visite et encore bravo à toute l'équipe du musée. Unë ju uroj një vizitë të bukur dhe një bravo të madhe për gjithë ekipin e muzeut. Bonjour,
bonjour à tous. Martha Gilly, directrice du Jeu de Paume à Paris, que j'ai l'honneur de représenter aujourd'hui. De fapt, përshëndetje të gjithë, unë jam drejtuesja e Jeux de Paume në Paris. Est venue à Shkodër en 2015, avant l'ouverture du musée. Dhe kam ardhur në Shkodër në vitin 2015 para se muzeu të hapej. Et c'est un honneur pour le Jeu de Paume de pouvoir aujourd'hui présenter l'exposition Nadar, la norme et le Dhe caprice. për ne është një nder që sot të prezantojmë ekspozitën fotografike. Et donc au musée national Maroubi, qui est aujourd'hui ouvert. Pra në Muzeun Kombëtar Maroubi, i cili sot është hapur. Donc nous tenons à ce titre à remercier vivement Madame la Ministre Mirella Toumbaro de nous faire l'honneur d'être présente ce soir. Ne do të dëshironim të falenderonim zonjën ministre, e cila na nderon me praninë e saj sonte. Monsieur Luciano Bedani, le directeur du musée, et toute son équipe pour la réalisation. Zotin Luciano Bedeni, drejtor i muzeut dhe gjithë ekipin e tij. Mais également l'ambassade de France en Albanie, son Excellence Madame Kristina Vazak, ambassadrice de France en Albanie, et Madame Rosanne Bizio, conseillère de coopération et d'action culturelle, sans qui ce projet n'aurait pas pu voir le jour. Por gjithashtu edhe ambasadën e Francës, zonjën ambasadore zonjën Kristina Vazak, si dhe zonjën Rosanne Bizio, këshilltare bashkëpunimit në ambasadën e Francës, pa të cilin ky projekt nuk do të ishte. Donc, lieu de référence pour la diffusion de l'image contemporaine sous toutes ses formes, le Jeu de Paume a également pour mission d'assurer la valorisation de la photographie à caractère historique. Neve jemi një, si thua, një referencë në këtë fushë, por nga ana tjetër, qëllimi ynë është që të përhapim sa më shumë vlerat e fotografisë dhe të gjithë koleksionet. Et des donations photographiques du ministère de la Culture Culture donacioneve të muzeut, të arkivave të Ministrisë së Kulturës franceze. Donc, soucieux de promouvoir ces collections et d'en assurer la découverte auprès du plus grand nombre, le Jeu de Paume organise de nombreuses expositions en France et à l'étranger. Pra, duke qenë se qëllimi ynë është që të shpërndajmë, të përhapim sa më shumë këto vlera në Francë dhe jashtë, neve bëjmë dhe qarkullimin e këtyre ekspozitave si në Francë, po edhe jashtë Francës. Dans le cadre de partenariats comme celui mené aujourd'hui avec le musée Maroubi. Nëpërmjet partneriteteve, siç është rasti i partneritetit që kemi tani me Muzeun Maroubi. Et pour ajouter un petit mot à ce qu'a dit Michel, l'œuvre de Nadar suscite évidemment encore un grand enthousiasme. Dhe për të rimarrë atë çka tha zoti Veron, vepra e Nadarit ende ngjall një entuziazëm të madh. Et fait encore l'objet de nombreuses études. Dhe është objekt i studimeve të shumta. Et pour cette présentation, nous avons donc la chance de compter sur les recherches de Michel Poivert, qui est un éminent historien de la photographie en France. Dhe ne në fakt mbështetemi në kërkimet dhe studimet e zotit Poivert, i cili është një personalitet në Francë në fushën e historisë dhe kërkimeve në fotografi. Et qui est donc titulaire de la chaire de l'histoire de la photographie à l'Université de Paris-La Sorbonne. I cili drejton në departamentin e historisë së fotografisë në Paris-La Sorbonne, universitet në Francë. Donc voilà, l'exposition met en lumière donc la figure de Paul Nadar, le fils de Nadar. Kjo ekspozitë nxjerr në pan figurën e djalit të Nadarit. Et permet de découvrir ce parcours qui embrasse l'histoire de l'atelier Nadar en résonance avec les collections du musée Maroubi. Dhe lejon që të zbuloj gjithë ecurinë e këtij koleksioni në bashkëpunim me Muzeun Maroubi. Merci beaucoup, merci. Në përfundim, du në mënyrë të veçantë falenderoj ambasadën e Francës, në mënyrë të veçantë zonjën ambasadore të Francës, Shqipëri, zonjën Vazak, në vonën e muzeut është një konkes si një çdo hapje. Faleminderit edhe një herë, arsimit në Nancy. C'était aussi une courtisane, Sarah Bernard. L'actrice en costume, pas simplement la femme civile. Et ça, c'est pour l'archive. Et c'est très beau. On voit les limites. Merci beaucoup.
this project. Yeah. Because there was enough. Yeah. Oh, okay. I will send you the link. Треба